Shkruan Brikenda Rexhepi. Ne jemi të vegjël për t'i bashkuar BE në SBA-n. Kësaj jave që të dyja caktuan data e u zotuan për ndërmjetësim të bisedimeve veç e veç, sikur në dy dimensione të ndryshme. Kosova është në mes dhe para se t'u shpreh ndjenjat e respektin sa njërës sa tjetrës, me që s'ka gjë tjetër për t'ju dhënë, duhet të kthehet ka vetja e ta kuptoj me atë që ka bërë për t'u ngritur si shtet, sa respekt meriton vet. Në disa intervista me përfaqësues institucionesh e partish politike këtyre muajve të fundit ka qenë e pashmangshme të mos hapet çështja me Washingtonin a me Brukselin dhe përgjigjet kanë qenë kryesisht në stilin e asaj që e dëgjon nga fëmijët kur i pyet, a më shumë e don mamin a babin. Nuk është përballur Kosova ndonjëherë me sikletë të tillë të përzgjedhjes që kësaj radhe e bën edhe më të vështirë momentumin. Në të gjitha proceset dialoguese të deritanishme me Serbin, bashkësia ndërkombëtare së paku ka qenë akorduar, kësaj radhe as ata e as ne. Ka qenë viti i kaluar që ka dhënë shenjat e ndarjes mes dy përkrahasve botror të Kosovës. Nga njëra anë, presidenti amerikan caktoi të dërguarin për negociatat Kosovë-Serbie, nga ana tjetër Bashkimi Evropian vendosi që dy zyrtarët kyç të tij në këtë proces të vinë nga dy vende që nuk e kanë njohur Kosovën. I dërguari amerikan si ambasador në Gjermani nuk ishte shquar për raporte të mira bashkëpunimi me shtetet evropiane, ndërkohë që fakti se dy zyrtarët evropian vinin nga Spanja e Slovakia krijonin pretekst të favorshëm për të gjithë të tjerët që e duan Brukselin larg procesit. Argumentet e tilla më së shumti i rrah tash presidenti i Kosovës, i cili thotë se ndërmjetësi evropian për dialog duhet së pari të thotë se Kosova është shtet. Një gjë të tillë nuk ja kishte kërkuar ish ndërmjetëses Mogherini, jo veç pse di ai dhe çdo kush që BE-ja nuk e njeh Kosovën si shtet, por sepse me të dhe me homologun serb ja kishin dalë që muhabetet t'i vinin në një vijë. Me që u kuptua se atij procesi përpaksa nuk ja kishin parë sherrin jo veç Kosova por edhe BE-ja, Brukseli duket se u përmblodh për të mësuar nga gabimet. Dolën në pashë qëndrimet kundër ndarjes, kryesisht ato gjermane, dhe nevoja për marrëveshje ndryshe nga të pazbatueshmet e deritanishme. Por rrugës BE-ja bëri një gabim taktik. Vuri në krye të procesit dialogues një Slovak, pavarësisht personalitetit e aftësive të tij, që tregoi një lloj shpërfilljeje të kontekstit dhe kompleksitetit të situatës. Ndërkohë ndërmjetësi amerikan nisi misionin duke u bazuar në zhvillim ekonomik të Kosovës e të Serbisë dhe duke negociuar marrëveshje me zyrtarët të dyja palëve për lidhje ajrore e hekurudhore mes dy vendeve, por duke anashkaluar kreun e qeverisë të Kosovës, i cili pas pak kohe edhe u largua nga rruga si njeri që po e pamundësonte vazhdimin e dialogut. Edhe ky procesi i rrëzimit të qeverisë nxori në pah raportet mes SBA-s dhe BE-s. Brukseli, por edhe kryeqyteti i Gjermanisë e ai i Francës specifikisht u kërkuan përfaqësuesve politik të Kosovës që të mos nguteshin derisa vendi, sikurse tërë bota, po përballej me krizën e pandemisë. BE-ja madje nuk e kundërshtoi as vendosjen e masave të reciprocitetit ndaj Serbisë, por Washingtoni u pozicionua ndryshe dhe ashtu u bë. Nuk ka dyshim se emocioni i Kosovës lidhet me Amerikën dhe kjo dashuri nuk ka fund. Nuk ka dyshim se Kosova ndihet më e sigurt me Amerikën dhe edhe kjo nuk ka fund. Por kjo nuk e arsyeton futjen qorrazi në një proces dialogues me përfaqësim të paqartë, presidenti a qeveria dhe pa platformë të mirë definuar e pa unitet politik. Në një situatë ku presidenti mundsoi krijimin e një qeverie të pakicës, e cila e përfshiu në programin e vet duke i dhënë rol në proces të bisedimeve, kryeministri mund të shërbejë vetëm si nënshkrues, ashtu siç edhe shefi i tij i partisë 5 vjet më parë, kur si kryeministër i kishin mbetur në dorë këmbët e Arushës me marrëveshjen kundërshtuese për asociacionin. Ajo që nuk e kuptoi është pse LDK-ja lufton për një pozitë të tillë, ndërkohë që asgjë nuk do të kishte pasur të keqe edhe nëse vetë presidenti do të kishte qenë në krye të procesit e do ta nënshkruante marrëveshjen, por që se do të ishte dëshmuar që deri tash i ka sjell diçka të mirë Kosovës përmes proceseve të deritanishme negociatore. Por të hysh në rrjedhën e presidentit kosovar dhe homologut të tij serb, të thuash madje të insistosh që ti je ai që e udhëheqësh sikur ai djaloshi që mezi pret të hip në veturën e plastikës e ta sjell timonin sa majtas sa djathtas, derisa atë e lëviz rrota e Luna Parkut në kaun e vet. Ajo zgjat pak dhe kur zbret me ecën nga marramendja e tollovia për rreth. Ne jemi të vegjël për t'i bashkuar BE-n e SBA-n. Kësaj jave që të dyja caktuan data e u zotuan për ndërmjetësim të bisedimeve, veç e veç, sikur në dy dimensione të ndryshme. Kosova është në mes dhe para se t'u shpreh ndjenjat e respektin sa njërës sa tjetrës, me që s'ka gjë tjetër për t'ju dhënë, duhet të kthehet ka vetja e ta kuptoj me ato që ka bërë për t'u ngritur si shtet, sa respekt meriton vet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.